dialog dhe të lashën në veri, dhe presidentja është si kur me qenë naj oje që. Që nuk e ka asni qëndrim të vetin. Ka pas, ka obligim kushtetus me parandalu thellimin e krizave në politik tjashme, në dialog edhe në qështje të sigurisë. Base po e bën këtë? Defender 23, e biseduam pak më herët, u përjashtu Kosova. Asni fjalë nga presidenti e vendit. Ajo është komandante e përgjithshme forcave të armatosura të Kosovës. Asni fjalë. Nuk i kërkon kërkujt përgjithsi. E ka obligim kushtetus. Ju besoni se janë bashkë apo se po frigohet se mund ta humb mandatin? Megjithatë, presidenti Osmani kishte marrë pjesë në zgjedhje të bashkë me lëvizjen vetëvendosje dhe duke parë sondazhet sot të listës guxoj që dorën zemër nuk e ka brenda presidentin për shkak të postit dhe që s'ka drejt natyrisht jetë edhe pjesë e partisë politike del në sondazhe rreth 1 deri 1.5%. Ata dytë kanë qenë bashkë dhe janë bashkë në këtë katrahur që kanë kriju, sepse kjo u bë ju bashku një skeme masive të mashtrimit elektoral qytetarëve. Dhe ja rritën. Është mashtrim elektoral. Në shkurt e vitit 2021, ka ndodhur një mashtrim masiv elektoral i qytetarëve, në proces demokratik, sigurisht. Çka mashtruan? Po, me dogmat e tyre, Adriatik. Me ato dogmat e tyre që për drejtësi dhe punësim. Me dogmat që kemi bashku bashkimi kombëtar, edhe qoftë pas disa muajve që mor mandatin, si kujtohet, ka deklaruar në Shqipëri, ka qenë me një vizitë, kur thotë që s'po na lejoi ka kushtetuta tash bashkimin kombëtar. Po si ti mashtron njerëzit 10-15 vjet që unë punoj për bashkimin kombëtar, i thua mandem falni se s'po mujë kemë bë. Ose te dialogu. I kam thënë disa herë në paraqitjet publike. Dhe cilat i ka pas parimet e dialogut. Dialog me serb lokal. Jo me Beogradin. S'ka dialog pa kërkim falje. Nuk ka dialog pa këthimin e të pagjeturve. Reciprocitet të këtë është qështje javësh, jo muajsh, po qështje javësh. Këtë mashtrime. Pëtim, ju po thoni mashtrim, por a ju kishte mashtruar dhe ju atër, kërë bëtë bashkë, madje diskutonit edhe për një listë për bashkët zëdhore. Të kujtohen pra edhe kërë kishit edhe zonjën Vjosa Osmani si kandidate për kryeministre, pra bashkë sasë përfunduat, pra është e qështje se kush do tjetë bartës i listës, se atë do të bëshit bashkë në një listë zxedhore. Dhe për një porë dhërët 2 vjetë, keni rukëtuar bukër bashkë. Sa kemi qenë në opozitë, 2017, 2019, gjatë qeveri Saradina, kemi pas bashkëmunim në opozitë me ta. Nuk ka pas asë një herë, ndo një qëndrim të LDK-s që të hymen e listë zxedhore me vetëvendosjen. Kanë pas nështë ta interesime të zonës Osmani që po duket që për qëllimet e veta, si që dëshmoj më vonë, po s'ka pas asë njerë qëndrimet të LDK-s për listë për bashkët me ta. Por që, si shtonë, ja keni mbajtur zhagun njëri tjetrit, mjaft, ka qenë evidente. Jo, sa kem qenë opozitur, kam qenë kryetari grupit parlamentar, jemi koordinu për veprimet opozitare që kemi ndërmarë në kuvend. Ato kemi bërë, nuk mund ta interpretoj ashtu.